Zbukurimeve të fund vitit, shkëllqim i dhanë edhe yjet e estradës son. Ata gjithë mona mahnitin me pamet e tyre dhe cilin glamur festave të fund vitit. Mund të shrojmë së bashku se cilët janë ata. Gjyra e kuqe ka qenë dominante gjatë ndrimit të motmoteve. Angela Martini është ajo që i pring kësa i liste. Me fustan gjyrë kuqe, modelja seksi, Angela Martini të regon gjoksin dhe këmbët e saja ekstravagante. Të vishët në njërë të kuqës gjodhe dhe prezentuasja simpatikja Armanda Toska e një orë si Ami. Fustani saj elegant i apasaj shkëlqimin e një natë të mahniq me festive. Elisës së Lady in Red ju bashkua dhe këngtarja Dafina Zeqiri, e si duket asaj për ju shkon shumë për shtati kjo njërë të bësh gjyshe e të duke shë si një njëzët vjeqare këtë e bëm vetëm arbërije ha dërgjonaj, e cila u përkujdes që fustani saj të mbajnë gjyrën e kuqe. Jo shumë e rre, por endë mbajt si një nga zonjat më seksi të estradës, është fjala për miri e branë, e atë vitiri e gjeti në një nga kostumet e nana dimrit e që duket jash zakonisht mahnitse. Të gjithë kthejm kryt në momentin kur në ekran shfaqet Leonora Jakupi. Jemi kurështar të shohim se në çfar fustani është shfaq kësaj rrade ajo. Ajo zgjedhi ngjyrën vjollce e që pamja saj nuk ka koment. Kur jemi tek ngjyra vjollce kësaj liste hyri edhe ajo e cila kët vit pritet të bëhet në përherë të dytë. Është fjala për Edona Lalloshin. E këngtarja që në gjdoj edicion festiv rinot gjdoj herë më shumë është Shurete Beluli. Ajo edhe kësaj radhe posedoj një pamje të një zonjë të vërtet, ku shkëlqenë një fustan elegant që mban gjyrem vjolce. Ajo shkrepi këtë foto kupa për kratë dy miqve të saj Mahmut Ferati e mentor Kurtishi, e të cilës gjodhen që në këtë natë të hynë në listën e të qenurit veshur si zotrinjë e nuk janë vetëm femrat që i kushtuan rëndësi veshjeve të natës e vitit të ri, të veshur si zotrin e me shumë shie i pameve këngëtarin Sabri Fejzulahu Fatmir Spahion. Në njërë nga vendet ku vjolë sa gjiu vendosi të argëtoj gjitha ta që ishim bledhur për ta festuar këtë natë me shoshri, ishte prezent edhe futbolisti Grani Gjaka, ku veshja ti dalon të shumë nga jo se qëfar jemi mësuar të shojmë ku a zgjodhi një kostum solem e që i shkante mjaftë shumë për shtati. E ku që i rinte mjaftë bugur edhe vjollë sa haqijot. Zamfina Ismaili dhe dhurata dora për natën e vitit të ri, si duket kam vendosur që fustanat të tyre të përkasin gjyre së bardhë.